Përshëndetje, sot do bëjmë një video që do jetë në formë tutoriali, ka të bëjmë me Visual Studio. Në çfarë është Visual Studio? Visual Studio është një IDE ose ndryshe Integrated Development Environment, se tani e lexova kështu. Çfarë do të them komplet? Se kisha harruar dhe me pak fjalë është thjesht një aplikacion, një software që të lejon ty të programosh në të. Visual Studio përdoret për një shumë llojshmëri gjuhësh, por më kryesoret që unë mund të them janë gjuhët e Microsoftit, të cilat janë C Sharp, P, F Sharp, VB, gjithashtu supporton dhe framework siç është .NET, .NET Core. Pasi tham këto, një përmbledhje në lidhje me Visual Studio, do të kalojmë te kompjuteri ku mund të ju shpjegoj me pak fjalë se ku mund ta shkakosh, nga se përbëhet e tjerë. Kalojmë aty. Atëherë, gjëja e parë që bëjmë për të shkakuar Visual Studio kodin, do shkruajmë në Google Download Visual Studio Community Edition. Visual Studio. Tani, normalisht Visual Studio ka disa pse tek shumë. Shumë nice. Visual Studio ka disa versione, ka dhe disa tipe. Mendoj se Community Edition është i mjaftueshëm për përdorim personal. Mjafton që të klikojmë këtu. Dhe fillon e niset shkarkimi i Visual Studios. Save file. Pasi u bë ajo, e hapim. Yes, Visual Studio Installer. U instalua dhe Visual Studio Installer. Tani, ke Visual Studio Installeri, duke qenë se unë kam gjatë të instaluar Visual Studio Community 2009, këtu mund të bëjt modify. Dhe e njëta që ju del edhe ju në momenti që e shkarkoni për herë të parë. Dhe këtu mund të zgjidhni të gjitha llojet e aplikacioneve ose llojet e environment të cilët ju doni të zhvilloni. Për shembull, nëse doni të zhvilloni në Node.js, do ta zgjidhni këtu Python, Mobile, Desktop, Universal Apps, Mobile Development me C++, gjithashtu keni edhe këto Unity 3D, Game Development, e tjere, tjere, tjere. Dhe me thënë, keni shumë opcione që ju jep Visual Studio. Ndërkohë unë të mbyll këtë sepse nuk dua të instaloj asgjë tjetër për momentin edhe i bëj launch. Atëherë, kur e hapni për herë të parë, ju nuk besoj se do e keni këtë pjesën këtu. Këto janë projektet të cilët ju keni punuar më përpara ose recent project dhe ju dalin këtu. Ndërkohë ju duhet të krijoni një projekt të ri. Për të krijuar një projekt të ri, klikoni të Create New Project dhe këtu keni disa filtra. Keni gjithë llojet e gjuhës, si që ta del C Sharp Application, VB, del për Blazor, WebAssembly, Azure, ASP.NET Core with Angular. Kjo është domethënë një web application në Angular, ose në React, Redux. Me pak fjalë keni një mori aplikacione. Shumë për veten time, për arsye demonstrimi do bëj console application. Gjithashtu keni për platformat Android. Okay, class library vetëm, sepse vetëm këtë lloj kam instaluar un tek profili im këtu lokalisht. Windows, këto janë Windows application që mund të shkarkoni, dhe all project types,
keni, pastaj cloud, console, desktop, ok. Unë do të klikoj console tua dhe do të krijoj një console application. Këtu vendos emrin, tutorial application. Kjo është një solution që është një container për një ose disa projekte në Visual Studio. Pra, solution i përmban disa projekte, sepse zakonisht projekte në C Sharp janë me disa projekte, sepse zakonisht janë gjithë më vaje. Për shumë, një projekt është për lidhje me database, një projekt është për logikën e biznesit, e tjerë. Këtu kemi edhe framework, ku mund të zgjedhim nëpërmjet mund të zgjedhim ose .NET Core-in, sepse unë këtë kam instaluar, ose .NET 5-ën, i cili është i fundit që unë kam instaluar. Qofse ju keni të instaluar .NET e tjera, do i dalin këtu në drop-down, po zgjedh .NET Core-in. Do presim pak derisa të kryohet projekti. Atëherë, duke qenë se është një console application, zakonisht ajo këtë bën këtë. Shumica e programeve në Visual Studio kanë atë që quhet një klas që është program dhe stat dhe këtë metodën statike main. Çfarë do të thonë? Kjo do të thonë që kjo metoda statike në momentin që ne japim start këtu njihet nga Visual Studio dhe fillon ekzekutimin e kodit në këtë rreshtu. Pra, në momentin që unë jap start, pra mori ekzekutimin e kodit. Për ta mbyllur, vendosim një key. Gjithashtu mund të përdorim edhe te debugu start without debugging, që është pa i bërë debug. Këtu anash do mund të shikoni solutionin që ne i vendosëm emrin tutorial application edhe projektin që është ky projekt console application që ne krijuam. Kemi dhe dependencies. Këto dependencies janë gjithë paketat që ne i thrasim për të kryer diçka të caktuar. Për shembull, kjo përdor vetëm këtë Microsoft.NET Core API-n, i cili përmban gjithë këto dependencies që ne mund t'i përdorim duke bërë using system.io, për shembull, a input output që merret me menaxhimin e inputeve edhe outputeve. Një tjetër gjë që duhet dini është Package Manager Console. Package Manager Console është një konsol që është një konsol ku me anë të komandave ti mund të instalosh package të ndryshme. Outputi është momentin që ti bën build-in ose diçka të tillë për të parë nëse pasi ti ke bërë ndryshimin, nëse programi jot është në rregull apo jo. Për shembull, nëse unë vendos console.writeline e kopjoj, vendos edhe harroj një pikpresje, i bëj një rebuild solutionit dhe përveç se ma nxjerr tek erroret, ma nxjerr edhe te outputi që është fail. Këtu pasaj kemi error list, warning edhe info. Këtu kemi git changes. Normalisht duhet ta lidhësh me një git repozitori ku mund të bësh ose klon nga një repozitori online ose ta krijosh dhe ta uploadosh në repozitorin ton online. Team Explorer është për menaxhimin e issues ose feature-ave që ti krijon në Azure DevOps dhe nëse ke disa të dalin këtu që duhet ta lidhësh. Për ta lidhur duhet të logohesh me një account Microsofti. Properties pastaj janë properties për properties janë varet se çfarë kemi hapur. Për shembull, në këtë moment janë për aplikacionin e që ne janë properties e projektit. Qoftë se ne kemi një file tjetër, për shembull
Një gjë tjetër shumë, një gjë tjetër e rëndësishme që këtu mund të kemi të gjithë connection-at që ne mund të përdorim. Për shembull, këto që janë këtu janë local DB, por mund të përdorim edhe connection-a me nëse kemi SQL të instaluar në kompjuterin ton. Po unë po moment nuk kam SQL të instaluar, kështu që këto janë local DB. Dhe si që shimë ke ky projekti nuk përdor asë një connection, pra ndaj del të bosh. Toolboxi zakonisht në momenti që kemi të bëjmë me aplikacione të cilat mund të bëjmë drag and drop element si butona apo lista apo drop down, si që është për shembull WPF application, këtu mbushet me ato lloj komponentësh që ne mund t'i përdorim në dizajnin një aplikacioni. Pra kjo ishte një pjekim i thjeshtë dhe i shkurtër se si mund të shkakojmë Visual Studio, për çfarë përdoret dhe elementet kryesorë të Visual Studios. Ju falenderoj dhe shihemi në videon tjetër.